Dalim në unazën e qytetit Korçës dhe afrohemi në krahinën e Devollit. Në Bëfason, pamja e uniformitetit pemve e drurfrëtore të mështjela me mantelin e bartë të dimrit. Bilishti, Oqishti, Vloqishti, fshatra që rimojnë me këtë ndaj shtes dhe komuna qytes për nga është gjeneza shumë personaliteteve të artit shqiptare amerikane si Jim Belushi, naftojnë drejt një shtëpizet ngrohtë nga dashuria e 4 pjestarve të familjes së krijuesit, Gjergji dhe anvises Andronike Dushku. Rime lumturie mbi këtë tokë ku do fshihen që nga qielli i kaltër bien nga një sofër perëndie. Të gjitha nga dashuria nisin punë të mira, gjëra të mira. Shoj heshtur në xhak, digjen drut bëhen hit, dal ngadale pak a pak siç jeni djegur dhe ju dhe ja ku janë dhe frutët e dashurisë. Në këtë territor është rritur dhe është një nga personalitetet siç është Kostë Krezi, që ka qenë një nga të diplomuarët e Harvardit dhe nga pjesëmarrësit në shumë ngjarje të pavarësisë dhe shtetë formimit shqiptarëve. Jemi krenar, jemi të kënaqur, të lumtur dhe së ndalojmë kur së punuari, së krijuari, së ndërtuari. Qatë pëlqen më shumë bësht, mërsh me pulat, me bletët? Me bletët. I bletëritës, e? Ndimon mamin, se i bën mami bletët. Kurse Eliza? Më pëlqen të ndihmoj mamin dhe babin. Mund ta prezantoni pak me secilën prej këtyre luleve që keni krijuar mbi tridhjetë. Kjo është pula e fshatit që servirim siç e dëshirojmë, siç e kërkojmë, po sot e kemi servirur me pilaf. Kjo është pastërma, dele. Këto janë koloface, janë shumë të mira, të shpisë, kanë veçantinë e tyre se janë të mbushura me mish dhe me zarzavata. Kemi edhe pllaqit, ë? Po, edhe ato janë të zonës tonë, që i bëjmë tavë në furë. Po. Po dhe këto prap janë të baçës tonë. Po ato patatet që ngjajnë si një shpikje e miveçaret. Është e pjekur në furë, po prap dhe ato servirim sipas dëshirave. E mbushim me mish mishin me zarzavate, po prapë mishin e grirë, me djathë, me kaçkavall, ka që pëlqejnë edhe me djathë me kaçkavall. Kjo bukë po vlonë dhe ku erdhëm në është bukë me qiqër? Është kulaç dhe bëj vetë me një fjallë, është gje veçantë. Dhe edhe sekreti nuk e tregoj. Në fakt duhet të hapur poezia ëndra, na fut në pëcavu ëndërimesh dhe kjo bukë. Edhe ajo është gjë me shenjë për shqiptarin, buka ka qenë dhe buka ngelet akoma. Ai po prapë është gjalpi, prapë edhe ai është toni, ai është një specë dhe domate, po prapë edhe ai është një gjë karakteristike me një fjalë që shkon shumë, ai shkon me verën, shkon me rakinë, është e mbushur me erza. Unë kam kumbllën më të mirë dhe e bëj rakinë më të mirë. Unë e mbledh kumbllën kur bie në tokë, kur është berë fare, që është e ëmbël. Shumë dhe zjej pas beras një hilë, se s'kam nevojë, se kam shumë dhe s'kam nevojë dhe i bajtë mirë që të nderoj njerëzit. Mirë se erdhët edhe të në vinin nga erë. Që u shjehen zotat tanë me nektarën e dashuris që e mbledhin anëmban nga zemrat e njerëzis. Adher juftoj shikues të Agon Channel që të ndjeni dhe u serenatinguit e bukur të këti o xhaku, të këti ishullin zëqisht. Gjaku i familjes Dushku në Zyqisht, ku mendohet se ka preardhjen dhe aktoria njohur Eliza Dushku, është pritë si në heshtje i shumë personaliteteve në kulturë, ekonomi, politikë e të gjitha sferat e jetës.
thonë që koka është e rumbullakët, ajo është qindra katrorëshe, shkruhet diku. Edhe toka nuk është e rumbullakët, sipas shkencëtarëve të planetit Am, është në formën e dardhës, të cilën po ta kthesh përmbys, merr formën e zemrës. Duke ndjekur këtë formë harte, nisemi drejt zgjatimit të metropolit korçar të dardhës në 30 vjet, për të eksploruar një itinerar më pranë tokës dhe natyrës. Gjitemi në lartësit, kuret e shiut me borën janë kufitare nga një rikat në atë më të epërmi. Makina e kthyer në 4x4 ndalet për të fotografuar borën dhe vendos zinxhirët, por si shpëtimtar na vjen në ndihmë me foristradën familjare Ilir Deli, një prej pritësve më pasionante dashamirës të dardhës si zgjatimi metropolit Korçës. Një nga fshatrat më të bukur të drejtit të Korçës, dhe sot është me të borë dhe po bie përsëri të borë dhe është diçka më e veçantë. Çfarë thoshte një dardhar i emigruar në Shtetet e Bashkuara në revistën Dardha dhe thotë që sepse gjera ty disa vjet për Tiranën dhe për Durrësakun, ish mi afër një stacion klimatik i huaj në 1000 sa kilometra se sa dardha shqiptare. Sot punët ndryshuan fort, nisesh në mëngjes nga vendi ku vapa të tretë të gjallë e pas mesdite je brenda në pyllin e dardhës ku mbretëron boriga e vjeri. Shumë mirë ka thënë ai, pas ka qenë burr me mend dhe faktikisht dardha është mbajtur për ta burrat të zgjuar. Ke edhe borig, ke edhe ak, edhe të gjitha ato errat më të mira të blirit, të gjitha domethënë pemët janë ajri dhe është oksigjeni që është në dardhë. Mbrim në mesin e shtëpive të ngurta dhe rezidencave kuror bardha, ku tymi një sobe na njeh me personazhe filmash mes shqiptares dhe amerikanës. Gëzuar, shëndet. Shëndetja për nesh. Këtu lakia e kumbës është që fton miqtë. Për shtëpjet e këtij çaji amerikan, lidhen pak dhe me ngrohtësinë e asaj sobës që po më tregove. Po, po. Kjo sobë është sobë amerikane dhe është sjellën në dardhë në vitet 1920. Si këto soba janë, do me thëmë, disa soba këtu, ka pasur dhe më shumë, po tani janë duke u larguar, një shkojnë në Tiranë, një qojnë në Korçë, një këshu, do me thëmë, aju që ikën nga dardha e merë me vete. Pavarësi se në dardhë kanë ardhur në vitin 20, e këshu. Kanë qenë emigrantët dardharë që kanë sjellë këtu, se atërë nuk sillnin makina, sillnin soba, që të ngroshin. Këto festat dardharët kanë qenë gjithë jetën, kanë qenë qeflin, gjithë jetën kanë qenë të gëzuar. Kanë pasur njerëzit në emigracion, kur mblidheshin, kishte domethënë fillon të kitara me ato vegla që kishin. Unë që kam ardhur në dardhë, kam ardhur në vitet 80-81, jam nga Korça, nuk kam domethënë lidhje me dardhën, po u lidha dhe i ri këtu dashim më shumë se sa këta dardharët. Ilir Deliu ka serenadën e vetë familjar, apo jo? Sa vjetë u bënë me këtë bujtim, të rego pak? U bënë 6 vjetë që po punojmë. 6 vjetë që po i rrimë këtu dhe unë po thuaj seri një ditë po, një ditë jonë, një në Korçë, një në dardhë. Po më shumë rritë në dardhë sa në Korçë. Eshtë kënaqësi kur vinë njerëz nga Korçë, a vinë njerëz nga Tirana, do me thënë duhet t'i presësht, t'i respektosh dhe që të respektojnë. Duket si vjetë, me uqet me orintë? Unë mua më dole javën e para. Balë bal, për balë, edhe në sinica, në rukë e sinica, po. Vetëm një kecë këtë të nëzirin fotografi këtu. Po. Kam një të bukur. Po. Vetë amarë? Mërë. Vetë amarë? Si duket këtë kecë? Shumë e mirë, shumë. Kam 30 kokë. Ke, edhi? Po. E kam shumë të mira. Banoj me në Vasili. Ky është kukuric i zonës, është kompostothane, edhe kjo është gjithmonë e zonës, kurse kjo është djathë Pesinice. Pesinice? Nga Sinica është tu një fshatë këtu rreth 3-4 km lartë. Djathë dele dhi apo lop? Djale, kjo është djathë i përzirë, lop dhi, unë bërë në Korçë, edhe ndi një kënajsi të madhe, ku jam këtu në dardhë. Edhe me gjitha të ndihim kënajsi të madhe, ku presim klientët. Që i shërbejmë, i bejmë, të tëra qërave. Si ka qenë ato për shtypit për qajnë, vëmë të regon dhe i lirë? Qaj ka qenë shumë i mirë. Kam përshëritu për pjesën për qajnë me dhjetra herë? Po, shumë mirë. Bile të dy janë qajnë natural. Mjaltin duhet të tretësh në qikë se është natural dhe mjaltin. Qa mjalti kërësisht shumë lullësh, sherebel? Mjalti poliflora i quatë këteja, se është do më thënë italisht, po pavarësisht e në këtu e kemi si më kolajca të gjithë këshu e përdorin edhe.
Po që këtu është, domethënë, një zotëri që mban mjalt, mban bletë, domethënë, i bën yzmet, janë domethënë shumë veta që këtu mund të gjesh diçka, domethënë, dhe mjaltin, edhe qumshin, edhe djathin, edhe ato që të vendit të fshatit. Një pemë realizuar nga trashëgimtari si instalacion me fije të drunjta dhe me drita, duket sikur na projektohet e zmadhuar në malin përballë. Ka dashur të mos prishë një breth, të presë një breth në mal, e ka ndërtuar bredhin, nuk e parë në internet, nuk e di unë, po i ka marrë degët vogla, i ka bashkuar, i ka lidhur të gjitha me spango, me ngjitës, me kështu, i vendosi dritat dhe funksionoi më shumë se sa një breth original që mund të aprisi. Në katin e tretë, shihet mbar dardha mahnitse në tonet dhe gjysmëtonet e ngjyrave të tokës dhe shtëpive. Kjo me këtë natyrë kaq të bukur, me këto ambiente kaq të mira, këtu është domethënë që të kënaqesh, jo të mërzitesh. Kalon gjitha ju stresi që hoqë nga rruga, nga të gjitha, nga ajo bora që ju se keni mësuar domethënë, po mua s'më bën përshtypje fare, është ujit e ftohtë, ajri i shëndetshëm i pyllit që e kemi përballë. Ajri është 120% oksigjen, kështu që mund të mos e gjeni as gjikundi tjetër veç se në këtë vend. Po më thoshe diçka për ujin, është burim natyral që në asnjë bidon që mbushet në tërë botën nuk ka si ky ujë. Po më thoshe diçka, pasaj i takon pjesës kombëtares. Po. Gjyshit kanë ndenjur dhe në Boston, Philadelphia. Po. Po megjithatë, pavarësisht se gjyshi është në Amerikë, unë mbaj flamurin shqiptar se unë jam shqiptar. E duam dhe Amerikën, i duam të gjitha, po kjo është vendi tonë dhe nuk mund të themi tash jemi amerikanë kur jetojmë në dardhë. Që njeriu mund të gjendet si në shpinën e tij. Rëndësi ka ngrohtësia, ka dy dhoma. Ajo është dhoma e gjumit. Po, shojmë dardhë. Angjë që ato janë për kalamajt, kjo është krevati i kalamajve, kështu që duhen dy engjëj të vegjël. Po. Tufën e kemi. Soba është e ngrohtë. Këndan sobat, ë? Soba është po patjetër soba. Soba është Gapim pak sëndukun e gjysheve, që ka patë brënda? Darda kanë pasur dzibunët për gratë që ishin, dhe me thënë, që rale gjenë zdo krajinat, është, edhe të ashtë më vjen keqë se po zhduken ato dhe nuk po i përsërisin me, janë të rale ata që e përsëritin ato të dzibunës, atë kështë, nuk quhet dardhë, quhet nën dardhë. Kur është krijuar fshati, ka qenë një dardhë. Dhe ai që kanë krijuar ka pasur shtëpinë poshtë dardhës, nën dardhë. Edhe po të pyesësh ta fshat, këta domethënë zotrinë që janë të vjetër, ata thonë nga je nga nën dardha. Nuk thonë jam nga dardha. Ilirë na tregon në pikën e shikimit se si është ruetur thesari i natyrës në bredha e pisha, mbi disa rafshnalta ku ndërlidhja më e mirë është komunikimi i thjeshtë me njerëzit dhe drejtuesit e shërbimit pyjor. Ishim në breshër, zoti Ilirë, tashi e doli dielli. Po, shëndritje. Është kënaqësia nga Zoti që ne na ndihmon Zoti. Megjithatë, këtu ka disa zona që janë të mbrojtura, por nuk janë të mbrojtura vetë nga natyra ose nga i ka mbrojtur Zoti këto, se këtu njerëzit janë besimtarë. Shën Thanasi është vend i shenjtë dhe nuk presin gjë. Shën Pietri që është aty përballë janë pemë që bien pemët dhe nuk i presin më se janë domethënë të ruajtur nga Zoti. Mrekullia ka ndodhur dhe mban edhe tokën. Edhe ne jemi të kënaqur që nuk dëmtohen. Se po u dëmtuan dhe këto zona që ashtu më nuk ka vlerë fshati pasaj. Nuk ka kuptim ardhmë. Në qoftë se vjen në dardhë dhe shikon këtë pyll dhe këtë bukuri, je i kënaqur. Në qoftë se vjen dhe nuk gjen asnjë nga këto, duket sigurisht në spaç. Duket dhe ajo qeleshja e bardhë e gramozit apo jo? Po, gramozi është nga malet më të bukura që ka zona e dardhës. Dhe quhet, domethënë është 2600 metra mbi nivelin e detit. Kërkohet që dardha vetësh sa gjysma e kësaj? Sa gjysma e kësaj, 1400 metra jemi këtu ku jemi. Edhe këtu po të shikosh gjithë pllajën dhe gjithë sistemin që ka këtu, domethënë është me shumë lloj pemësh, me shumë lloj ngjyrash, se është mbredhi pisha edhe e bardha e dborës. Sytë dhe panelat e piktorëve të kolonive asnjëherë nuk evitojnë. Të gjithë piktorët nga gjithë Shqipëria vinë këtu dhe pikturojnë pamjen më të bukur që se kanë gjetur as dikundje.
Kalimi në kaldrëmet e Korçës prej Dardhës në realizuesin e albumit bashkisë së qytetit si rajon turistik na befason në studion e fotografit pasionant Daniel Dervishi. Danieli shkëtyr nga Greqia para disa vitesh dhe ka realizuar një mënyrë të veçantë fotografimi. Ai ka zgjedhur të promovojë mes portreteve dhe syve energjik të trimve në Keleas vlerat e kulturës dhe natyrës në metropolin e Juglindjes. Këtë aparatun e mbaja gjithmonë në çanta banana që quhet, në brez, kur udhëtonim në vende të ndryshme që realizonim dokumentarët, edhe ky ka një tash ka një televizion me dokumentar. Po, për shumë vite, rreth 7-8 vjet kam lëvizur në shumë vende të botës që realizonim dokumentarët. Sa e veçon bukurinë korçare? Bukuria korçare unë thjesht është më natyrale, nuk e di është. Nuk është aq e ndikuar nga bukuria mes detajeve është. Korça të frekuentohet shumë nga rrethet e tjera të Shqipërisë, domethënë për kulturën që ka, për traditat që ka në gatime në shumë gjëra domethënë, edhe frekuentohet natyra që është Dardha, edhe Moskopoja që është kryesorja, domethënë Korçë baraz Dardhë, Dardhë baraz Korçë. Me sa shihet, mbrëmja e karnavaleve pas ka mbritur në kohë së bashku me motivin e lojës së dashurisë me maskat veneciane. Kur hiqen maskat, ndodh një magji apo? Magjia e të bukurës, mendoj unë. Domethënë edhe e bukura dhe e vërteta dhe naturalia, për mendimin tim, shfaqen këto fytyrat. Portrete shumë plot jetë, plot energji, gjallëri. Rinia e sotme, besoj unë që është një pjesë e rinisë të sotme. Do besoj se majsa mund të kuptojë nga vetja më përshtatet, ose mund të plotësoj si kostumat, no? Unë përshtatet me të jo, se vetëm përshtatet a i me mua. Se një bukuri ose një djazi femërore. Qëfar është tingulli? Tingulli është zëri brëndshëm i çdo njeriu, mbase tingulli mund të shprej atë fuqinë rinore, besoj energjinë që kanë të rinjtë dhe dëshirën për të qenë në qendër të vëmendjes, pse jo? Tingulli është ditë, për shkak të ngrajtjes së zemrës, ka një tingull. Nata në Korç vjen si një shkulmere mes pedonales drejt monumentit të luftarit panjor. Banorët ecin të mbështjellë në palto e qyrkun e dimrit, në një pasticeri fëmijët luajnë me kremin e tortave. Në fundin e shëtitjes, balla me maska vjen si një motiv dashurie, që përsillet dhe projekton ngjyrat e saj nga dritat e qytetit mbi ajrin e dëborës.